gjasku që të shkojnë të bëjnë vizitë ke fizioterapisti. Ne shumicën e rasteve konsultet e kemi edhe falas. Kështu që mjafton të për këtë problemi. Ajo që do të shtoja unë në këtë pikë që po fliste dhe doktori është që shoh në shumë vende të Bashkimit Evropian që bëhet një screening pothuajse çdo 2 vite për të gjithë fëmijët e këtyre grup moshave. Pra kur shifen që të gjithë, nëse kanë devijime apo kanë tendencë për të krijuar devijime posturale, gjë që do ishte shumë e nevojshme të bëhet edhe në vendin tonë. Ne kemi bërë vjet një studim gjatë gjithë vitit të kaluar, një studim lidhje me këto probleme dhe na shqetësojnë disa pika kyçe. E para është ulja e moshës ku po na prekin fëmijët nga skolioza, pra nëse kemi pasur atë moshën mesatare 9 deri në 15 vjeç, tani kemi vënë re që ka me skoliozë idiopatike kemi edhe fëmijë të moshës 6 vjeç, 7 vjeç. Kjo besoj si pasojë e përdorimit teknologjisë dhe por që është diçka alarmante do thoja unë, duke parë edhe numrin shumë të lartë fëmijëve me këto devijime posturale. Në bazë studimit që kemi bërë, kemi matur mbi 1200 fëmijë pothuajse, nga cilët mbi 45% e këtyre na kanë pasur devijime posturale. Një pjesë e tyre, të cilët janë ekzaminuar me imazhëri, janë konfirmuar më pas edhe me skolioz. Pra, ajo që po thonim edhe pak më parë është që mund të fillojë me devijim postural, pra mund të kemi një disbalans të lehtë supeve, e cila zhvillohet pasaj në atë moshën ku është edhe pjesa më delikate ku fëmia merr atë rritjen e menjëhershme dhe mund të kalojë në një skolioz mirëfill.